Jemi në studio dhe jemi të gjithë gati me shumë kuriozitet për të parë të dhënat që do të prezantojmë mbrëmjen e sotme. Dua të prezantoj fillimisht panelin, të cilëve dua t'ju uroj një vit të mbarë, njëkohësisht shumë kënaqësi që janë me mua në studio. Edi Joga, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Shumë kënaqësi që jemi me neve. Faleminderit. Zefina Asani, mirëmbrëma Zefina, mirë se erdhe. Arlinda Dudaj, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Edmond Tupia, profesor, mirëmbrëma, shumë kënaqësi që jemi ne sot. Dhe Ardiani Sufi, mirëmbrëma, Zoti Sufi, mirë se erdhe. Blendi Çeka, si zakonisht, do të jetë me mua çdo të premte me të dhënat që mbledh Data Centrumi, që ne më pas i analizojmë çdo të premte në barometri dhe të dhënat janë gati. Duke nisur me specifikimet e studimit, të cilat vlen që ti analizojmë sa herë që prezantojmë një studim ashtu si edhe mbrëmjen e sotme. Mbulimi është nivel kombëtar, periudha e intervistave që do të prezantojmë sot është, domethënë këto intervista janë bërë nga data 8 dhjetor deri në datën 22 dhjetor. Masia e kampionit është e njëjta, janë 1000 intervista të bëra ball për ball. 49.5% të intervistuarve janë meshkuj, 50.5% femra dhe të gjithë janë mbi moshën 18 vjeç. Mbrëmjen e sotme do të shohim në dy pjesë të mëdha, le të themi qasjen dhe sjelljen e qytetarëve shqiptar në lidhje me artin edhe me kulturën. Jemi munduar ta ndajmë në një pjesë të parë ku ne do të shohim pak sjelljen e tyre në raport me disa institucione apo aktivitete kulturore dhe në pjesën e dytë specifikisht raportin që ata kanë pasur me librin dhe leximin, kështu që do ta nisim me slajdin e parë ku qytetarët e pyetur janë përgjigjur pyetjes së Data Centrum të barometrit a kanë shkuar në teatr. Janë pyetur për vitin e fundit, 5 vitet e fundit, gjatë gjithë jetës së tyre dhe asnjëherë. Këto janë alternativat me të cilat ne jemi munduar të masim mendimin edhe sjelljen e tyre dhe këto janë përqindjet që kanë rezultuar nga kjo pyetje që është bërë qytetarëve. Rezultati është se vitin e fundit, nga ata që kanë pyetur Data Centrum, kanë shkuar në teatr 16.7%. Në 5 vitet e fundit kanë shkuar 12.9%, gjatë gjithë jetës së tyre kanë shkuar në teatr 27.9% dhe asnjëherë në jetën e tyre kanë shkuar në teatr 42.5%. Mënyra se si janë ndërtuar këto përqindje që ne po shohim tani, kam nevojë të më shpjegoj pak Blendi, sepse ka një lloj le të themi mënyre se si janë llogaritur shifrat dhe mënyra si është bërë pyetja. Do të thënë ideja mënyra se si janë organizuar kanë qenë është nisur me vitin e fundit. Dhe janë pyetur qytetarët a kanë qenë teatr vitin e fundit apo jo. 16.7% e gjithë kampionit ka thënë po. Edhe më pas ne kemi vazhduar me pyetje të tjera për këta që kanë thënë po, sa shpesh kanë shkuar. Po ndërkohë jemi paralelisht kemi vazhduar të pyesim ata që kanë thënë jo. Edhe në momentin që nuk kanë qenë vitin e fundit në formë kaskade. Pyetje në formë kaskade, në momentin që kanë thënë që nuk kanë qenë vitin e fundit, i kemi pyetur po 5 vitet e fundit keni qenë? Dhe një ta logjik pasaj ka vazhduar gjatë gjithë jetës tyre dhe pasaj asnjëherë. Do të thonë në fillim kombinohen të gjitha përgjigjet bashk, ne kemi këtë lloj shpërndarje për sa i përket pjesëmarrjes pasive në ndjekjen e kulturës ose aktiviteteve ndryshme si çdo shikojmë. Siç është po themi në pyetjen e parë, vajtja në teatr, po gjithsesi pavarësisht mënyrës se si që është përdorur për të shkuar tek përgjigjja e qytetarëve, këto janë përqindje lehtësisht të kuptueshme, të cilat do t'i analizojmë edhe pak më vonë. Ecim